përpesh me Sara sa drejt, po se kam kameramane personale Sara, ne Sara? Po. Ta filmosh babën, do bësh super video, eh? Po kap. Po s'kapën pasaj, asgjë. Rregull. Kështu. Çfarë më drekë provova vet, i zura një dy kokale të mirë. Shofim çdo bëhet tani për kohë dark. Në fakt, ata kokalet sa vridjet ata e kanë më mirë para ditë mëngjes. Po gjithsesi mund të hajë tani ndonjë i mirë. Ja të shojmë çdo bëhet, po ashtë tërë. Stili që do bëhet me short jinging, me këte imitusin tu, 20 grams. Ka lemi fakt, më shumë është për spinning, për stilin spinning, po unë i modifikoj që ki bëhet dhe për short jinging, e bëhem punën kjo, se ka elasticitet. Pap, pap, pap. Ja të gojmë, të kemi në ishenjë të mirë, ma është. Ja kjo është teknika. Erë me shpejt, erë me navash, po gjithmonë me kolpra, që mitusi të lvizin sa më shumë brenda. Në ujë. Sa më shumë lvizë mitusi, më shumë i të rjek peshit për ta goditur. Erë i japim si still spinning, erë lartë poshtë. Kure a me këtë stil, sidomos ato kokalit, sidomos avridit, i bjen direkt. Ade këto lili. Mo kapim na një light ani këtu. Vetë më mirë akoma, e Sara? Po. I gjithë sekreti e së të lëvizit sa më shumë imitus. Sa më shumë kolë pra bëjmë imitus i këshu, aqë më shumë ka shanse për t'i rënë. Se kjo në ujë pasqyron. Kur bje në ujë, kur bëjmë lartë poshtë pasqyron, plus që e ka duket si peshk, e duket si peshku plagosur. Kur e më të shumë? Lëm sa të vinë fund, pasaj fillojmë direkt. Erë kjo të. Ja pida me se atë, në paru shkiru se dhe me. Fevku në efku lafta ta pusti ka jetë. Aha, në atë gjelë që, në këtë. Ela, pame, dikrosi. Dobra. Tu da pjes. A, gjë më tok. A ti vlat ta pjesë? Ha. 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 Ja bëm zborin sa vridit. Kokalin. Kokalaki prodhu. Digani special. Ja digani o di prev. Ha? Rikshë gadorun për fjetë. Si vret poshtë. Rikshë gadorun. Lere macën Lili. Lere macën. Lere macën. Xhan xhan macën. Xhan xhan. Hajde dil këtë. Ja Lili, lere macën. Lere macën. Ja. Se jemi shumë brenda këtu. Të na egin. E kapi. E? E si go? E mbërthyem dhe një. Opa!
E? Shukua ka kapur? Edhe mirë që ka kapur këtu të poshtë se do ikte ky. Se po ta kapi në buz, ky sa vridhi e ka buzën e ollë. Dhe zakonisht... Shukua ka kapur? Shifeni pak. Dhe zakonisht kur e kap në buz, nga lëvizjet e shumta i japet goja, ti ti japet ajo peca, i japet ajo cipa, edhe i del grepi, shumë e shpëton. Po më mirë që ka kapur rastësisht. Rrugaci tjetër, a sara? Zemra, erdi shpirti. He? Këte ka kapur, te goja këte, ja. Dale, për pare. Ne! Ha? Qelbësiri vage. Ha? Prap tjetri, Sara, tjetri! E kape! E kapa, the! Qikon, do vi i kuj i poshtri? Tani për kodar ka kujtua, eh? Mhm. Dhe tani na beni numra, nuk i binin. Njeri pas tjetër. Njeri pas tjetër i zonë këta dy. Iku dhe tjetëri. Iku dhe tjetëri. Eh? Lili? Ajde këto, ajde. Ja, Lili, u futë brana, Lili. Si, Lili, si. Lili, ajde ka peshkë me. Ha? Shi si e ka kapur ki? Këtu nuk shpëton kolaj, këtu nuk shpëton kur. Ama kur e kapur në për këto cepat këtej, lartë këtej, në për këto shpëton poster. Po e kapi këtu e shifdekur. Maroj! Qelbësiri, shifni? Ha? Ja. Kështu të poster për ju filestarët. Së shë në gjezë doshme, pa dhe vetë, ja. Ky babaxhani, mjafton të dini ta ithni dhe sesh asgjë vështirë dhe të ketë peshk, eh? Po të kesh çik vegla të mira. Se sa më elastik ti të kalemi, ma e kalemit, aq më mirësh. Po dhe peshku duhet të jetë çik i mirë. E shihni vetë këtë. Ky është një ka shumë lloj. Ky është një prej llojeve.
E mbyllëve për sotë, pashtër, miru pafshim në vidin e ashme, jam berë si prift, eh? Si prift jam berë.